Kurv but shmuti. Dëgjoj sekond, se më ke rënë qafë dhe nuk kam rënë unë qafë. Unë të ngjova edhe një Po herë. dëgjoj këtu një sekondë, se ti je tu e ngreti çik si shumë. Unë të shi motër ti të jetë të ngriti shumë. Unë të shkërdhej gjakun e familjes moj. Duke thënë që ty të kanë rënë në qafë. Të bish mu në qafë ti bythqime mu ti femër, Po ku të kam rënë në qafë, mor më sill një provë që unë ty të kam rënë në qafë. Po ti marrësh vesh provat. Ë? Do ti marrësh. Ma sill pra, ku e ke? Se unë i kam prova që ti dite, ma ma nxirr denoncimin e pa, oj, oj, ma nxirr den, oj, got, ma nxirr denoncimin e pa, o ti, ma nxirr denoncimin e faqe, o 45 vjeçarja ime, ma nxirr denoncimin e faqes. O Rrushi, unë denoncimin do të të vi ke shpia. Ti të ha kajin. Se ti i bën fet fizioterapi, kërkon vetëm kajin. Ti të ha kajin. Mjafton gruaja. Ti të ha, e, ti të ha kajin, ti të bën vetëm fizioterapi. Mjafton gruaja. Ti të ha kajin. Ti je një buç, ti je një ordinere, ti je për të qi gjakun e familjes, edhe ka me ta qi gjakun e familjes, ka me ta shkërdhy gjakun e familjes. Sa të vi emri jot, unë kam me të shkërdhy gjakun e familjes. O, sa të vi emri jot, unë kam me të shkërdhy gjakun e familjes. Edhe të shikojmë që të denoncimin e po. Unë ty të të qi motë, ta kishe këto frazë, unë të kishe fut kokën atë me vërtet ty, po të kam lek. Se ti kur, ti kur, ti gjo, gjo këtu me, ti kur vika i na, vika i na ty, e, të, fali se kom, për të tasë, për të tasë, për të tasë, për të për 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 ti, vika i na ti se, gjo me këtu me, gjo, vika i, po i me të tasë, me. Do të të flas si njeri. Gjo këtu që po të them edhe herë, ti vika i na, për të tasë unë, për, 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 për të tasë, Ue, a të më lash të flas apo jo? Të më lash të flas apo jo? Gjo këtu, ti të vika inat për ata, ata, Dorina Metën, që më ka sha nanën, gjo këtu me, ti të vika inat për Dorina Metën, që më ka sha nanën varr mu, edhe të e mbron këtë ti, se më shan ka t'jeti nanën varr, dhe them të hedh acid, unë të shirot, jo të hedh acid, do ti të më shash nanën varr, o goc. A jem rregull ti, që flet me? E? A jem rregull ti me? Do të thonë çka ke mu nanën varr ti, edhe them unë ty, jo. Ç'është? Kush është gjëja jote? Ti vdes, maron të dëgjosh zërin tënd. Vdes, maron, eksiton. Ma që natëron ti mu me bythqi me femër. Me që natëron ti mu. O ta shi familje mu në pjellë, me kara kur. Ma e me që më të, do të digjeneroj me libër shpije dhe ka me të shkërdhy gjakun e familjes. Ka me të qi më me, ma e me, Mos ta publikoj numrin këtu, po shumë shpejt do vi emri dhe mbiemri ke për ta parë. Ke madhe, o o idiot. Ke për ta parë. Ka me të shkërdhy gjakun e familjes. Ka me ta qi gjakun e nanës. Ka me ta qi gjakun e gjyshës. Ka me ta qi gjakun e familjes. Që te i vogli deri te i madhi. Ik se të qiva motër. Ti mirë që je ignorant. Po ti po, do ti je ignorant, më qif sharap, ti ignorant unë. Po ignorant, jo unë. Hy në Google i dashur, hy në Google. Po ta kam qi rap. Qysh me? Këtu, duke bo filma, e, më sillni numrin, a, më sillni mbiemrin, jo mor dal, shko në YouTube, shko në Google, vër emrin tim dhe të del çdo gjë. Po pse se, se di nga këto unë? E po ça të bosh pra kjo është më mirë. Futi çik te futi çik te emri tik tak. Futu pak te emri. Po ik vlla, le vlla gocën e huj se kush e din e vlla. Jo jo, futu çik, futu çik në Google direkt. Dëgjo mu, futu çik. Dire tash te emri. Kjo bën masazhe vlla. Po bën masazhe për nxjerrë çik emri se kjo kjo të bi qave vlla. Domethënë ti më shaj nanën varr mu, kjo ika, thotë unë ika pas kam bo denoncim se po bullizoni femër. Që të shaka mu nanën ty dhe çunga Quhet për nder. Po ç'po, vlla, po dy sekonda, po ç'pun ke ti me jo, ti më jo. Jo ti më nuk po them unë ke shaf. Jo ti më jo, ajo në Itali, ajo ka shaj goca huj këtë. Dorina Meta më ka sha nanën varr mu. Unë nuk kam vënë emrin e kurkujt më djalë. Or ti, po ti, jo ti më, unë kam video. Ç'pun ke ti çfarë po i thua? Unë kam, ore, unë kam video këtu. Ti po i drejsh punët tua, ç'pun ke ti, ajo shkërdheje mbyll këto çfarë bëjnë to. Shipe familjen tate të ç'pun ke ti. Nuk i kam rënë kurkujt në qafë. Po ik e drejt dhe bësh denoncime ti, po ik me po kush po pjer për denoncimin tate, burrin tate aty kalamajtë e tu ç'pun ke ti çfarë po thon. Më fol me edukatë, të flas me edukatë. Jo me edukatë, se si ke po dënon për o ti o TikTok. O TikTok, fali sekond. Prit prit flas, prit prit të flasim me qetë. Prit me qetë ti, Lesina, prit të flasim me qetë. Po prit prit sekond. Pse si ke denoncu TikTok, dhe jo, pse si ke denoncu TikTok, mos e fut hunën edhe ti kush duhet. O TikTok i sekond, i sekond. Po, ku ku e fus hunën janë punët e mia. O TikTok i sekond. Prit, prit, prit. Ti hunën fut e ke burri jot, mos e fut këtë tjerë, shih familjen tate ti, mos fut hunën këne. O TikTok, prit të flas unë. Prit të flas, a të më lini të flas. A të më lini të flas i sekond. Gjo ku ti më. O Lesina, gjoj fal i sekond. Tashi ti thu që unë kam bërë katër denoncime me katër shtete. Shtetet nuk pe du se s'më rruhet lesh të shtetit fare. Nuk më duhet fare shteti. Unë jetoj Francë, dëgjo këtu. Tash ti dëgjo, ti pas e bën nënën time se kam thënë unë që ty hudh acid asaj. Unë për nënën time jo acid, po ja presh mishin me Po sa, kështu më shoh. nuk i hedh as acid as i gjë, po ka qenë një sekond, prit një sekond, prit një Mo sekond. djalë, dëgjo Jo Lisenën, Dumbaj, ti mund ta po ti bësh. ku të shavi, Po, ajo, bëja. e, fali sekond, Unë- ty ku të ka digjeneru. Unë, Në qoftë se ti do e bësh dhe mua më del nesër këtu në TikTok Fali sekond. që ajo femër është djegur, Jo, apo ajo femër ka fali sekond. Po vdekur. çfarë është djegur me kush Unë do e kam të djegë bëj me me po i ndërgjegjen lej time. të prallat ti O më. TikTok, mbyllë Djegur, TikTokin, o TikTok, më fali sekond. Gjo këtu ti më, gjo, gjo për tas me radhë, prit. Ku të ka digjeneru ty zymja, me Ilda, me Ilda Cërrikun. Pse se Po. denoncove ti më? Po e kam denoncuar. Fali sekond, okej, prit një sekond. Ë, ku del kjo, kjo Dorina Meta, e i thot Ana Tafili vdeksh me kancerin që i ke. Edhe ku nxjerr familjen e gruan e tjetrit, e gruan e tjetrit, e gruan e tjetrit. Pse si denoncon ti to pa të nxjerrë dikush gruan ty? E? Mor djalë i dashur, unë kam nxjerr një gjë që është penale. Qysh- Unë nuk qysh e marr penale? nga llafi Pse? TikTok. Do me thënë nxjerrë ke gruan e tjetrit nuk është penale? Ma shpjego. Gruaja, gruaja e tjetrit më vjen shumë keq, po hyr në Qysh? TikTok, hyr në Facebook Moj, ku dhe të nxjerr do fali gjesh. sekond, të nxjerru Nuk kam nanën ty, nxjerr të, unë. të nxjerru nanën ty ty nesër ty unë, ta nxjerru nanën nesër ty. A Mo nuk është njeri, një po nuk e penale kam që është? nxjerrur unë më njeri, arrinit ku bëni ndryshimin Ti, e gjërave. oj gocë dashur, për çfarë arsye ti shkon e denuncon tjetrin kur Po s'ke jo, me punë s'ka fare me denoncuar këtë se kush e e bie Unë kam Po denoncuar qa denoncuar, vlla, se e ka bo kot, po hajde, Unë se e kam kuptoj. denoncuar faqen. Nuk Gjo kam këtu, my god. denoncuar Gjo personin. këtu. Gjo këtu, my god. Ti shteti, ti e pas ke denoncuar në katër shtete, pa e bëjmë Po, Qa pesë. shteti, qa shteti, ma thy shtetin? Amerikë, Itali, Ishtulla. Shqipëri, Greqi, Ku, ku, Po, që po. veni? Angli, Itali, Shqipëri, Greqi. Jam Francë, my god. Le ti jesh ku të duash ti djalë i dashur. Ma, a mora. Di- E, do Po ti, çka ke nevojë? Ke nevojë për nga reklam masazhe? do të thotë të çohet Interpoli mu. O klon, boj nga reklam masazhesh saj të vlla se i kalon, po haj. Po ik me i gocë, ik me i ruj hallet e tuaj, o ti se të shatë Ik boj reklam masazhesh Jo, që saj po se të saj i shatë kalon. tjetin E nanët heq e varri, ti më do nga coga ti mu, e? E? Do me Ju thënë, me të Dorina vërtet- Meta ju me më shaj mu vërtet gjë pali mendoni- sekond. Dorina ju me Meta mu të vërtet shaj mendoni, nanët e domethënë, Gjo, që këtu me një gjo. ofendoni Dorina një Meta më shaj person? mu nanët e varri, që unë nana ime më ka lënë 3 vjeç, edhe do të në coge ti mu, ku Dorina Meta më shaka mu nanën që më ka lënë 3 vjeç, e? Ti, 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 Po ti. mua më vjen keq. E? Jo, Po vjen nuk keq, është fajin. Ti do, ti do me thënë Dorina Meta, të shanka gjithë gratë e Shqipërisë, e të shaj njerëz të zmur me vdekje, Po gjë këtu me gjë. Vazhdo merru Të me shaj Dorina njerëz të Metën, zmur mor me djalë, vdekje. nuk po Edhe të të ndaloj nxjerrin unë. gratë, gjë, gjë, të nxjerrin gratë e botës për ty për Dorinës vika keq. ti. Vend ja boje denoncimin asaj, shkon ja bën këtij si ajo e sha nga familja. Kupton ti çe njeriu jeti? E kupton edhe? Të shaj njeriu gjithë nga jam, mor familja. Kupton ti ku arrin ti ti si Çfarë ti s'pas zotri, ke pikë. çfarë, a ke motër ti, a ke nën ti? Po i goc. Ajo Po, tjetra e nana sha më shau, nga mo, ti, ja, a nana, ke nënë po, dhe ke po, motër, po, mo? ti, Kupton nana ti më çe shau, njeriu jo, jeti? nana më shau. Në qoftë se del dikush dhe thot unë do të djeg me acid. Mo, edhe e me ti Po shau, mos çe ta do bësh djegi dhe i acid. djegi pillin e motrës vet, çe dhe i djegi, po hik më I ka vazhdo dhënë adresën e shtëpisë mor njeri, qa flisni? Po ça Adresën e adresë shtëpisë, ka po da mbrosh ti ata. Asaj ti hap pilli Po, vet. da ti mbrosh thu, ti, baj, da ti mbrosh ti djegi ata. fytyrën. Po I më ke kur lejtë. flisin me llafe pista, dukeni më burra, ndjeheni më burra apo Jo, s'po da mbro, da mbro, da mbrosh ti ato me. E? Nuk pa arrit ta kuptojnë.